Heris e demokratëve dhe Donald Trump nga republikanët pritë të përbalen në atë që do jetë një super sfid politike në shtetë e bashkurat Amerikës në javën e parë të nëntori që pa dushim do të ndjekim ha pasapi. Për këtë do flasim, por dhe disa dinamika të reja që vinë nga lindja me esme, sidomos me levizjen Hezbollah, e cila ka zjedhur kreunërit të saj, por gjithashtu dhe dinamikat që kanë të bëjnë me Izraelin dhe me Iranin do flasim në këtë pjesë të dytë. Kam dy miqtë të Studio Live që i kemi her pas here të bëjmë diskutime dhe debate për çështjen ndërkombëtare duke filluar nga Marlin Llaçi, tash i falenderoj kënaqësi. Dhe Dion Krisafi, falenderoj të Kusur. dyve. Tashmë të dy jeni miqtë të Studio Live, kështu që futemi më një herë në temë. E fillojmë bashkë Llaçi, ndalemi te zgjedhjet në SBA, kush po kryeson garën presidenciale? Uh... Sigurisht që a i që përre kryeson dhe të pak të nëshmejzëshëm në këto zjedhe që të mbada në 5 nëntor në shtetet bashkuar të Amerikës, është Donald Trump, edhe për vetë faktin që ka zjedhur të të jetë një figur më te për populore, dhe të themi se Kamala Harris, por gjithësi, më gjukoj se këto zjedhe mund të kene edhe surpriza shtetet bashkuar të Amerikës. Mund të kemi edhe presidentën e par grua në kryet të shtetet bashkuar të Amerikës, e cila mund të jetë Kamala Harris, por e, gara është relativisht është gogja, gogja e luftuar, e, për vetë faktin sepse tashmë jam përbalë dy ideologi, dy doktrina që përplasën kërësisht në shtetët bashkuarët Amerikës, jo vetëm në këto koj që po flasim ne, por edhe në të shkuarën politike të, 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 të shtetët bashkuara, Kemi doktrinën Monroe, e cila përfajsohet nga uh, Donald Trump dhe doktrinën Truman e cila përfajsohet nga Kamala Harris. Pra, Trumpi i përket një doktrine, si Monroe, e cila kërkon një politikë amerikane më të uh, predispozuar për të bërë atë Amerikën për sëritë madhe, si qëtot edhe Donald Trump. Uh, pra, kemi një politikë situash izolacioniste, Nga nga tjetër kemi Kamala Harris, e cila përfajson doktrinën Truman, e cila kërkon që shtetë bashkurat e Amerikës kënë influencë ku do në pikat e tyre influentive në të gjithë globin. Pra, më shumë se sa zjedhje thjesht politike, janë edhe zjedhje ideologike. Êshtë polarizuar a i shumë situatën shtetë bashkurat, sa që Donald Trump gudzon edhe të shprejt që <coughs> që se unë nuk fitoj zjedhje, atëherë do ketë një kaos mbas basa edhe luft civile për shtetë e Amerikës. Êshtë e vështirë për të thënë se kush mund tjetë fituesi nga, nga këta dy. Pra por, nuk kemi një diferencë të dukshme? Nuk ka një diferencë të luar, por që kemi një betejmi disë të djathës dhe, dhe, dhe të majtës. Kjo është evidente, është mojë polarizuar se kur, mi afton të shikosh debatët që, që kryje në, në mediumet uh, Amerikanën lidhje me, me fituesin e radhës për të qenë presidenti i, i shtetë bashkuat e Amerikës dhe kuptohet qartë që është një atmosferë të për ND